Edhe shumë pak ditë na ndajnë nga festa e madhe e Kurban Bajramit, por cila është vlera dhe rëndësia e kësaj feste, do flasim në vazhdim me profesorin Sherif Dehari, njëkohësisht dhe referent pranë muftinisë së qytetit të Gostivarit. Profesor, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Pra të fillojmë, çka është dhe çka e karakterizon këtë festë të madhe për muslimanët? Atëherë, Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شانك هو الأبتر صدق الله العظيم. Të nderuar teleshikues, kam nderin dhe kënaqësinë që në këtë ditë para fillimit të Kurban Bajramit të gjendemi në televizionin Globi, të cilën e faleminderojmë, i cili çdo herë është në shërbim të muftinisë së Gostivarit. Pyetjes të cilën ju e parashtruat është me të vërtetë një festë shumë e rëndësishme, pavarësisht se në fenë islame ka vetëm se dy festa të cilët kanë karakter fetar. Njëna e para është Fitr Bajrami, i cili vjen si rezultat pas agjerimit të një muaji të Ramazanit. Kurse kjo festë vjen përpara nesh, kjo ka emrin Kurban Bajrami. Dhe mu këtë emën e merr vetëm se për prerjen, gjithësisht realizimin e një urdhri të Allahut xhelle xhelalu që është për muslimanët, të cilët ato muslimanë të cilët i plotësojnë kushtet sipas fesë islame duhet që të realizojnë këtë urdhër të Allahut që është thërrja e Kurbanit. Marë parasysh vlerën e kësaj, unë lexova edhe surën më të shkurtër që ekziston në Kuranin famlar, por ajo është shumë domethënëse. Marë parasysh se Allahu xhelle xhelaluhu i dha shumë të mira Muhamedit alayhis salatu vesselam. Me të mirët që Allahu xhelle xhelalu i dha Muhamedit alayhis salatu vesselam, ai atë dalloi dhe prej shumë tjerëve dhe prej kolegëve të tij, gjithsesi prej pejgamberëve. Aty së pari herë, një herë i dha statusin si pejgamber, si dërguari i Allahut xhelle xhelaluhu, i shpalli librin Kur'anin famlar që ekziston deri në ditën e Kiametit. Ai përveç tjerave është edhe Mahmud, që është faleminderues, e ka pozicionin e shefatit, është për të mirën e muslimanëve i dërguar dhe për të mirën e jo muslimanëve, është i dërguar për të mirën e muslimanëve në këtë botë, si dhe e ka shefaatin në ditën e gjykimit kur të dalin përpara Allahut xhelle xhelaluhu. Marr parasysh këto dhe shumë vlera tjera që Allahu xhelle xhelaluhu ja ka dhënë të dashurit ton Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Allahu xhelle xhelaluhu e kujton Muhammedin alayhi salatu vesselam, duke i thënë inna a'tainaka al-Kauthar, ne ti o Muhammed të kemi dhënë shumë të mira, të kemi dhënë shumë sende që askujt tjetër nuk ka. Fjala Kauthar do të thonë begati, të mirat Allahu xhelle xhelaluhu. Por komentatorët e Kuranit shkojnë dhe mendojnë ka ajo se ka afro 26 komente për fjalën e Kauthar. Njëra prej tyre është edhe një ujë ose një kran që do të jetë në xhenet për muslimanët, për besimtarët, kur nëse një herë pinë ato dhe nuk do t'i kape më ethja për ujë asnjëherë. Po si do që të jetë në përgjithësi, fjala inna a'tainaka al-Kauthar e përkujton Allahu xhelle xhelalu Muhammedin alayhi salatu vesselam me të mirat e shumta që ka dhënë atij. Dhe për këtë thot Allahu xhelle xhelalu si përgjigje ndaj kësaj, thot fesalli li rabbika wanhar. Andaj ti o Muhammed, pasi ti kemi dhënë të gjitha këto të mira, ti duhet të falish për Zotin tënd dhe duhet që të presish kurban parat. Dhe me thonë, si një shenjë faleminderimi ndaj të mirave që Allahu xhelle xhelalu ka dhënë Muhamedit, ai duhet të falet për hir të Allahut, të falet namazin, të lutet atij dhe me njëherë pas atij obligimi Allahu xhelle xhelalu e obligon Muhammedin alayhi salatu vesselam që ai të prese kurban. Dhe fjala kurban ka kuptimin në fenë islame afrimin tek Allahu xhelle xhelalu, kurse në terminologjinë arabe, gjithsesi në tokat arabe,
kësaj feste i thonë Eidul Udhije, që do thotë në gjuhën tonë festa e sakrificës, për arsye se muslimanët presin kurban për të arritur kënaqësinë e Allahut dhe për t'i faleminderuar atij për të mirat që Allahu xhelle xhelaluhu ua ka dhënë në këtë jetë përditshme. Por sido që të jetë edhe udhije, edhe kurban, të dijet kanë një kuptim të cilët njëna na afron tek Allahu xhelle xhelaluhu, njëna përmendet si sakrificë, ku të dijet ngërthejnë në veti afrimin, sakrificën, një farë lloj altruizmi për të arritur një qëllim më të mirë, të demonstrojmë besimin, devotshmërinë ndaj Allahut xhelle xhelaluhu. Pra atëherë, sipas të drejtës islame, ç'nëm kuptojmë me therrjen e kurbanit? Sipas parimeve të fesë islame, gjithsesi sipas shkollës juridike të Hanefitëve, prerja e kurbanit është vajib për secilin musliman i cili është në vend dhe ka mundësi ekonomike, me fjalë tjera, buxheti i tij familjar i alejon, që do thotë se nuk ka ndonjë farë lloj nisabi, sikur që të ishte kvota tek zeqati, por nëse në atë kohën ku vin koha e prerjes së kurbanit, gjithsesi Kurban Bajrami i gjindën aq të holla, ai duhet të prese për vete, por nëse ka ekonomi më të mirë, më të shëndosh, ai duhet që të prese edhe për fëmijët e vegjël. Mund të prese një dele ose një qap për një person, ose mund të prese një kafshë të madhe, sikur që është lopa ose devja, i cila vlen për 7 persona. Këto janë ato kafshët të cilët vlejnë për kurban, dhe ne këto e bëjmë në emër të Allahut, që të arrijmë devotshmërinë tek Allahu xhelle xhelaluhu për të mirat që ai na ka dhënë neve në jetën e përditshme. Pra pasi mësojmë që kujt i takon për prerjen e kurbanit dhe cila është ajo kafshë që ne duhet ta flijojmë, atëherë çka duhet bërë me mishin e kurbanit pasi që të presim kurbanin? Së pari një herë duhet të dimë, thamë se prerje e kurbanit në aspektin e drejtës islam është një vajib për personi i cili ka mundësi, për arsye se Islami nuk e ngarkon njeriu i cili nuk ka mundësi ta bënë një vepër që nuk mund që ai ta realizone, por të gjitha shkojnë sipas mundësive. Për kafshën, së pari një herë duhet të shiqohet kafshë, duhet të jetë kafshë e shëndosh, sipas aspektit fetar, duhet të jetë e shëndosh, mos të jetë e verbër, duhet të ecë në vendi ku do të prehet, mos të jetë e verbër, mos të ketë të prerë më tepër se gjysmë më falni të veshëve, të shkone deri te vendi ku do të pritet edhe kështu. Pas prerjes së kurbanit, normalisht se ajo bëhet për Allahun xhelle xhelaluhu. Qëllimi është të arrijmë devotshmërinë tek Allahu. Qëllimi është se motivi që çon këtë çon besimin ndaj Allahut që ka njeriu. Dhe me këtë ne themi, o Zot, kjo është prej meje. Pranoje prej meje. Me qëllim kemi që të afrohemi tek Allahu, t'i falenderojmë atij dhe normalisht që Allahu të na shpërblene. Përse për këtë pyetjes konkrete për ju, mishi sipas parimeve të fesë islame është një gjë që duhet një pjesë e saj të hahet. Një pjesë i saj duhet me miqësinë dhe një pjesë e tretë të themi, duhet që të solidarizohemi me të varfrit, me njerëzit nevojtar, kështu që ndoshta nuk mundemi ne brenda tërë vitit që muslimanët ose njerëzit përgjithësi të kenë mish, barem në këtë ditë të Kurban Bajramit që mban edhe festa e emrin Kurban Bajramit, të gjithë familjet në sofrat të gjithë tyre të kenë nga pak mish prej mish të cilët theret për hir të Allahut xhelle xhelaluhu. Pra dhe vlerat janë sigurisht shumë të larta që fitojnë të muslimanët me prerjen e kurbanit. Po nuk diskutohet se sa është vlera e prerjes së kurbanit. Fjala kurban në aspektin etimologjik do të thotë afrim, kurse udhije do të thotë sakrificë. Kjo fjali kurbani ngërthen të dijat, ai është edhe sakrificë, është edhe afrim. Vetëm se një rast do t'ju tregoj juve ku Muhamedi alayhi salatu vesselam i thot bijës së vete Aishës, Aishe o bija ime, qohu dhe shiqoj kurbanin tënd, për arsye se pikat e para që do të bëhen me pas prerjes së kurbanit,
Allahu Gjelle Gjelalu t'i falë mëkatet. Dhe qëllimi jonë nuk është që ne të shiqojmë mishin e saj, për qëllim të demonstrojmë atë fuqinë e besimit ton, që të thotë se ne duhet me trupin, me pasurinë, duhet të jemi në shërbim të Allahut, e në këtë rast Allahu kërkon prej nesh që ne të presim kurban për hir të Allahut, për vlerat dhe të mirët që ai na ka dhënë. Edhe porosia e Muhamedit alayhi salam është qohë të shiqoj se pikat e parë që të bie në tokë, Allahu me te t'i falë gjinofet, që të thotë se ky ka edhe një qëllim shumë të mirë, ajo është falja e mëkateve të një muslimani i cili i bën. Andaj motivi që na çon neve që të afrohemi tek Allahu duke sakrifikuar kafshën me mjetet tona, të cilët i dajmë nga buxheti jon, ka vetëm se një qëllim që të arrijmë kënaqësinë dhe votshmërinë Allahu Xhel Xhelalu, dhe përmes prerjes së kurbanit Allahu Gjelle Gjelalu na i falë neve të gjitha. Kurse sa e vlefshme është vetë kurbanin, Muhamedi alayhi salatu vesselam, ai ka pre 2 kurbana, 2 desh, edhe i është drejtu Zotit duke thonë, o Zot, ki është prej meje për njenin. Kurse kurbani tjetër, gjithsesi dashi tjetër, ka thonë, o Zot, ki është prej ummetit tim, ki është prej popullit tim për ata të cilët nuk kanë pasur mundësi që të presin. Që na mundson neve dhe na jep të drejtë sipas se kurbani ka një vlerë dhe ka një peshë shumë të madhe tek peshori e Allahut Gjelle Gjelalu. Andaj, muslimanët të cilët e kanë besimin të paluhatshëm dhe të cilët kanë mundësi ekonomike, e kanë përbërë që të realizojnë për arsye se kjo nuk është në damin e tyre, por përkundrazi, kjo është në dobin e tyre, sepse me njëherë pas prerjes së kurbanit, me rastin e ramjes së pikave të para, Allahu Gjelle Gjelaluhu u afal gjinafet, gjithësisht gabimet muslimanëve të cilët i kanë bërë në jetën e përditshme. Profesor, aktualisht opinioni është i njoftuar që kafshët vuajnë nga një sëmundje. Konkretisht delet janë të sëmura me ata ashtu quajtur në sëmundje gjuhë e kaltër. Si do veprojë muftinia e qytetit të Gostivarit në këtë drejtim? Islami ka parimet e veta. Muftinia e Bashkisë Islame, gjithësisht Bashkia Islame nuk mund të ndale prej rregullave. Një prej kushteve kryesore të prerjes së kurbanit është që kafsha të jetë e shëndosh. Ajo në shiqim të parë mund të jetë e shëndosh me shëndet, me krejtë të mirët që ka dhënë Allahu. Mirë po mund të ketë smundje të cilët ne në shikim të parë nuk mund t'i dallojmë ose nuk mund t'i zbulojmë. Andaj si çdo herë, po edhe këtij viti, Muftinia e Bashkisë Islame kriteret i ka bëmë un pak matë randa ashtu që në thertore, në Gostivar, nuk do të preret asnjë kurban pa mos kaluar kontrollin e veterinerit dhe ai të japë leje se kjo kafsh vlen të theret dhe mishi i kurbanit të prerë vlen që të japim. Është një parim shumë i rëndë në fen islame ku është edhe hadith ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë la darara wala diraren, mos bani dëm, pas damin mos e ktheni me dëm. Pse të bëjmë neve dëm njerëzive? Qofse nuk kemi mundësi që t'u ndihmojmë, atëherë nuk ka nevojë që t'i dhurojmë mish të prishur, mish të kalbur, ose mish me të cilët infektohet e tërë familja dhe atëherë çfarë kemi bëmun? Asgjë, asnjë punë nuk kemi bëmun ne bazuar në parimet e fesë islame. Andaj ne si vjet, si Muftinia e Gostivarit, do të jem pak më të rrep dhe çdo kafshë që do të hine në thertoren e Gornipollogut do të kalon këto teste që kafshat marrë certifikatën se ajo është e shëndosh, vlen që të hahet mishi i saj dhe vlen për kurban. Për arsye se nuk i vlen, nëse nuk i vlen mishi, ajo nuk vlen të pritet as për kurban. Po që do bëhet me ata besimtarë të cilët do vendosin të prejnë kurbanin në shtëpitë e tyre dhe për t'ua sjellur juve mishin? Do e pranoni?
Shikoni, ne si vjetë kemi vendosur që muslimanët të cilët do të presin kurbanin në shtëpitë e tyre, gjithësisht në oborin e tyre, ajo është një vepër shumë e vlefshme, shumë me sevap, por porosia dhe këshilli jonë, gjithësisht i muftinis është që një akt të tillë të mos të bëjnë pa mos marë pëlqimin e veterinerit. Si thotë ajo fjalë popullore, hikse vapset mbreti gjinafi, duke tentuar dhe përpjekur të bëjmë sevape, ne mund të bëjmë edhe gjinafe. Prandaj, ato të cilët kanë vendosun, Allahu le të u bënë kabull, le të apranone kurbanin, por këshilli jonë, porosia jonë nga aspekti fetar është që ato duhet marrin një pëlqim prej veterinerit për me prerë kurbanin se mishja ti vlen. Kurse ato të cilët dëshirojnë që të bien muftini mish, ne nuk mund të pranojmë mish pa mos u identifiku se sa është i shëndetshëm dhe i shëndoshë e mish që vjen. Pra atëherë nuk do pranoni mish Ne mish prej kurbanëve që thirrën për shpesë si vjet nuk do pranojmë për arsye se është një punë pak e dyshimt, edhe ne nuk dëshirojmë që të bëjmë dame, më kupton ajo, por ne do vazhdojmë me prerjen në thertoren, s'kim prej çdo vit, kemi bë më tradit, ati do të theren me veteriner, me mjek, edhe pasi theret kontrol do të kenë ato, kështu që një punë që do ta bëjmë, shpresojmë dhe mundohemi dhe i lutemi Allahut xhelle xhelalu që ta bëjmë ashtu sipas normave të fesë islame, me përgjegjësinë më të madhe dhe me përkushtimin më të madh që atë mishin që duhet ta ndajmë besimtarëve pas therjes së kurbaneve. Profesor, edhe një pyetje paresa të mbyllim këtë bisedë. Si komentoni zërat apo si ju përgjigjen ju atyre që thotë që muftinia ua grumbullon kurbanat, cakton çmime e kështu me radhë e kështu me radhë? Ne kurbana grumbullojmë. Kurbanat dhe lëkurat e kurbanave nuk fillojnë prej sot. Të bimi i lëkurave të kurbanave ka filluar qish pas afro viteve 70-ta, ku muftinit, sidomos ajetetovës dhe gosivarit, ato bursat e para që ju andhan nxënësve të medreses në atë kohë që kanë studiuar, që mësuar në Prishtinë dhe jashtë Prishtinës, fondet janë krijuar mu prej atinëve fondeve, për arsye se në atë kohë nuk paguheshin dhe nuk kishte nevojë që të paguen kurbanat të gjallë. Ne ato nuk i agrabisim askujt, nuk i marrim, por ne përpiqemi që në bazë të mundësive të tona që t'japim hakun dhe t'i interpretojmë udhëzimet e më të dashrit ton Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ne u themi çdo kujt se është sevap dhe shumë e mirë që kurbani të pritet në shtëpi, por kemi shumë familje, kemi shumë njerëz të cilët nuk kanë kushte që të presin, ose jetojnë në përbanesë, ose jetojnë jashtë në vendet e perëndimit, dhe ato tashmë kanë formuar bindjen dhe besimin se muftinia e Gosivarit, gjithësisht Bashkia Islame, pret kurban, ku prej mishje ti së pari i dedikohet me dreseve, të cilët janë 5 në Republikën e Maqedonisë, dhe pjesat tjetër që tepron, ne solidarizohemi gjithësisht, ua shpërndajmë nevojtarve, kategorive të cilat janë më tepër në nevojë. Ne askujt nuk i kemi shkuar në det të trokasim, ose t'ja marrim me zort, si thotë fjala popullore, po as ashtu nuk kemi venduar ne çmim. Çmimin e rregullon tregu, shkoni në përtregje, shiqoni, sa për ilustrim dhe unë fillova të pjesë vetveten bashkë me shokun tim dhe muftiun, mos është diçka çmimi i lartë. Të dielën ishim në treg, besoni se kafshët e ulta nuk i ipshin me kilogram, kurse kafshët e mëdha çmimi ishte shumë më i lartë, dhe çmimin që e paguajnë kurbanin e gjallë për 120 euro, ajo është standard dhe ai është prej normales, e kapshme, e logjikshme, dhe çdo musliman i cili ka dëshirë që ai t'jape, çdo kush që dëshiron në shtëpinë e vete, Zoti ja boft kabull, se dhe ajo e ka vlerën e vete.
shafin fëmijët, shef familja. Ne si muftini e Bashkisë Islame, ne vetëm se bëjmë një shërbim fetar familjeve, muslimanve, individëve të cilët për shkaqe subjektive nuk mund të presin kurban në oborët e tyre ose në shtëpitë e tyre, ne ata i marrim në supet tona, kim blem kurban, i presim, mishin e tepruar, sikur që e dini dhe ju e vetë se vitin e kaluara afro 1400 ose mbi atë u aderdhën fukarave, ku edhe gjithë populata mos e njohur. Njerëzit çfarë folin, ato është drejta e tyre, por duhet që të verifikojnë informatat. Në asnjë derë nuk kemi shku, por e kemi për obligim, si interpretues të Islamit, si përfaqësues të muftinisë së Kosivarit, tu sqarojmë njerëzive se të pritni kurbanit duhet në shtëpijet tuja, por ato që nuk kanë mundësi dhe mendojnë që mishi i kurbanit të shkone nxanseve, të shkone fukarave, gjithashtu edhe lëkura të jepet për fondin e mirëmbajtjes së medresesë së Isabeut, ato urdhërojnë që ne bëjmë shërbimin. Kurse xhamati është i lirë, ka vullnet absolut, por duhet të ketë kujdes se ajo hin në kategorinë e adhurimeve materiale. Dokush nuk ka për qëllim, dokush mendon se ka marrë kurbanin, ja ka mpre kokën dhe çfarë do të bëhet. Ajo është një përgjegjësi e madhe dhe këtu në këtë rast do të theksoj se të gjithë muslimanët që presin kurban në për shtëpijat e tyre, do t'ju apelojsha që të kenë kujdes ndaj lëkurave të tyre, se ajo është një mirë. Kush ka mundësi të përdore si postaqie, si dikur që i mbashin, mund të përdore. Kush nuk ka nevoj, ajo fondet shkojnë në fondin e mirëmbajtjes së medreses Isabeu. Kështu që më lidhen të gjithë të mirat, edhe ajo bëhet për hir të Allahut, edhe niyeti, edhe prerja, po edhe ajo pjesa që ngelen një pjesë e saj, shkon për fi sebilillah, që thot për ngritjen e fjalës së Allahut, që është la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Këtu nuk ka kushte, nuk ka parakushte. Muslimani duhet të presë kurban. Ajo është vajib sipas jurisprudencës islame të shkollës juridike të Hanefitëve. Ato që kanë mundësi në shtëpi të presin në shtëpi. Kush nuk ka, muftinia e Bashkisë Fesë Islame në Kosivar, si dhe viteve tjera, është e gatshme të bëne shërbime dhe të gjitha ato që të cilët do t'i drejtojnë në destinacionin e muftinisë së Kosivarit, të mirat, të hollat për prerjen e kurbanës, Allahu Xhelel Xhelalu dhe t'i shpërblene me të mirat e tij të pakufishme, ato prale të jenë xhenetet të cilët Allahu fuqiplot i ka përgatitur për besimtarët e denjë dhe të devotshëm. Mirë profesor, ju falenderit për bisedën, ishte kënaqësi. Faleminderit dhe juve, ju falenderoj juve dhe gjithë stafit tuaj, edhe pse mi para kohës, por kam të drejtë që t'u haroj ditët e Kurban Bajramit, duke lutur Allahun fuqiplot që në mesin e të gjithë muslimanëve, besimtarëve, të mbretëroni buzëqeshja, harmonia, gëzimi, për arsye se këto janë disa vepra, disa sjellje, janë ndoshta shumë të lehta, por shumë kanë pesh tek Allahu Xhelle Xhelalu. Kryesorja është se ne duhet të mbjellim gëzim, hare në të gjitha shpirtrat e muslimanëve dhe të mbar njerëzimit në përgjithësi, na qofshin për hajër të ditët e Kurban Bajramit dhe Allahu Xhelle Xhelalu në pranoft lutjet tona. Inshallah ashtu të jetë. Mirë të nderuar shikues, edhe unë ju uroj në emër të gjithë stafit realizues të TV Globi që kjo festë jetë vërtet e begat për ne dhe njëkohësisht me këtë bisedë të kemi sjellur ndonjë këshill për ju, për të kujtuar dhe një herë që festa e Kurban Bajramit është në 4 tetor, pra ditën e shtunë. Faleminderit edhe një herë për vëmendjen, bashkë miru takofshim.